Mirëdita dhe mirë se erdhët në Mocën e Ekonomisë edhe në këtë fillim jave. Ne do të nisim këtë hënë duke folur për shifrat e arsimit. Fillimisht më lejoni të prezantoj të ftuarit në studio me mua Elvin Meka, ekspert financave. Profesor, mirë se erdhët. Mirësgjë. Në krau tjetër kam Irsa Ruçi, pedagoge. Përshëndetje Irsa, mirë se erdhët. Dhe po ashtu për ta bërë bisedën ndoshta edhe më konkrete me problemet aktuale. Në studio me mua është Gentian Tufa, student pjesë e bordit kombëtar studentor. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Profesor Meka, do doja ta nisnim së bashku. Regjistrimet në të gjithë sistemin arsimor kanë shënuar rënje me të paktën 4%, ku sipas shifrave të Instat ato janë të njëjta në të paktën 3 vitet e fundit. Çfarë ka nxitur këtë tregues të sistemit arsimor në Shqipëri dhe çfarë mund kuptojmë diçka më tepër nga shifrat? Natyrisht që ka më shumë se një faktor që ndikon ose ka sjell, më mirë themi të lloj rënje të vazhdueshme. Duhet thënë që për fat keq s'kemi të bëjmë me rënje të viteve të fundit ose të vitit të fundit, po këto janë të paktën në 10 vite të fundit kemi një rënje të përshpejtuar, më mirë themi, të statistikave ose të shifrave në të gjithë arsim, pra që nga i parashkollor deri në arsimin e lartë universitar. Sigurisht faktori madhor të paktën në 5 vite të fundit mbetet kryesisht largimi masiv në imigracion, ku për fat keq në pjesën më të madhe në këtë largim merr pjesë, më mirë themi, pikërisht kjo lloj grup moshe të rinj, pra kryesisht 18 deri 34 ose 5 vjeç. Ndërsa ajo që po vjet tani fenomen negativ të paktën gjatë vitit fundit, akoma më keq, ka të bëjë me largimin nga shkolla ose praktikën nga shkolla të fëmijëve pa mbushur moshën 18 vjeç. Pra, madje do të pritet që në vitet më vonë do të kemi edhe rënje më të fortë në pjesën e arsimit të mesëm, më mirë të themi, i cili është prekur dhe do të vazhdojë të preket nga ky element ose nga ky fenomen. Nga ana tjetër, ajo që bën sy prap, ka të bëjë me pjesën e arsimit si themi fillor, pra një deri në klasë, nga klasa e parë deri klasë 6 dhe nga klasa e 7 deri klasë 9. Largimin bashkë me familjen, besoj pra një strukturë gjithë, një shtamë gjithë. Pjesërisht me këtë element, elementi tjetër ose faktori tjetër madhor i rëndësishëm ka të bëjë me lindshmërinë. Shqipërinë nuk po bëhen më fëmijë ose nuk po lindin më fëmijë ose raporti i shtesës natyrore, popullatës, në mos është zero, është pothuajse shumë afër zeros, madje mund të jemi ndoshta këtë vit 2023-shën të paktën 3 muajin e parë jemi me ritme negative. Pra më shumë kemi vdekje sesa lindje. Kto janë, po themi, dy faktorët madhor përtej elementeve të tjerë që po të lexojmë mes shifrave, do mund të kuptojmë edhe një element tjerë cilët mund të shpjegohen ose mund të flasim vim. Po, do të kemi mundësi që pas pak ta shtjellojmë bisedën e trashërimit dhe tek ndikimi ekonomik që ka ky largim. Irsa, kam një pyetje specifike, po patjetër. Doja të shtoja pak te kjo pjesa se e shikoj shpesh në debatin publik që përmendet lindshmëria dhe largimi. Po. Pjesa tjetër që unë shikoj që është si Maja Asbergut është kjo. Në arsim, ne do të flasim për cilat janë faktorët që sistemi arsimor ka nxitur pikërisht largimet nga shkolla, sepse nuk mund t'ia veshim të gjithës le të themi largimeve, sepse edhe në 90 ka pasur largime nga Shqipëria. Jo, ndoshta këto janë shkyllat kryesore, se janë, sigurisht ka nevojë për një analizë të brendshme sistemi. Ka mbi të gjitha nevojë për të ringjallur shpresën në arsim. Pra, ajo që unë besoj shumë fort është që ne nuk po bëjmë politika arsimore më. Pra, mungojnë politikat arsimore dhe ju thatë 3 vitet e fundit, sepse 3 vitet e fundit as nuk është bërë një përpjekje për politika arsimore. Pra ka pasur më parë disa politika, mund të kenë qenë të gabuara, mund të jenë, domethënë mund të janë kthyer në bumerang, pra nuk kanë dhënë efektet që dëshironin, por që 3 vitet e fundit, të paktën 3 vitet e fundit kemi një fjetje në sistemin arsimor dhe thjesht teorira të hedhura në ajër, pra le të themi kemi politika të ditës. Por jo politika që shënojnë themelet e arsimit. Po të pyes pak tani për jo politika ditës, po ndoshta politika afatgjatë që janë të rëndësishme, sidomos sektorin e arsimit. I referohemi përsëri shifrave dhe në arsimin parashkollor janë 3.6% më pak të regjistruar krahasuar me vitin e kaluar shkollor. Çfarë po e pengon këtë tregues dhe çfarë pasojash, me çfarë pasojash do të shoqërohen këto shifra në planin afatmesëm edhe në planin afatgjatë tyre? Sepse një prind kur dërgon fëmijën në një sistem arsimor e dërgon me synimin që ai fëmi do të përfitojë diçka.
pra do të marr diçka nga ai sistem. Ndërkohë që kur shikon se fëmia vet nuk merr asnjë lloj shërbimi dhe është një humbje kohe, atëherë nuk investon më tek sistemi. Mund të gjej forma të tjera, pa ju përmendët parashkollorin. Po. Dhe një prindër e ka të vështirë ta lërë fëmijën nëse nuk e ndjen që nuk i sigurohen kushtet që do të donte të. Edi pse e përmendëm parashkollorin se do doja që t'i kapnim fashat e arsimimit të gjitha. Me profesorin bëm një analizë të përgjithshme, me ju do doja që të ndaleshim pikërisht në këtë pjesë, ndërkohë që Gentin do ta pyes për sistemin arsimor universitar vetëm pas pak. Po. Nis që nga parashkollore, pra kur nuk ke një alternativë për të dhënë, kur nuk ke një risi për të transmetuar, sepse qëftë misë më mëson, pra nis të mësosh, nis të marrësh atë kulturën arsimore, ajo që mungon të këne është kultura arsimore, pra në mungon kultura e dijes në konceptin e thellë të saj, pra jo thjesht si qasje së jashtëmi, në mungon një sistem i cili të qoj ujë aty ku duhet të qoj, pra tek dia e një nxënësi, tek dia e një maturanti, tek dia e një studenti, ne qojmë ujë pikërisht duke përgatitur, le të themi, riprodhues, por jo mendje që të prodhojnë. Pra, po ta shikosh në gjithë botën, po ndodhë një fenomen që arsimi po shihet si një riprodhim, pra le të themi nuk është vetëm një problem i joni, çështja e të mësuarit përmes riprodhimit. Nuk është një problem i yni, ajo që mungon tek ne është ajo që përmenda më para, pra mungesa një kulture arsimore, por që ky problem është për mua është ngadon në botë, pra po prodhojmë në 100 vite, le të bëjmë krahasimin, ka pasur mendje shumë herë më të zgjuara kur nuk kishim kaq shumë manifestim të le të themi të këtyre risive në arsim, që në vërtet nuk kanë sjellë asgjë pozitive për një individ. Pra, tek individi nuk kanë ndikuar sistemi arsimor më. Për të ngacmuar pak, Irsa, mos nuk janë ndryshime cilat bëhen vetëm me rafshin teorik dhe nuk ka një integrim të praktikës, ose ndoshta praktika të duhet marri një fet më të madhe në mënyrën se si ndërtohen programet arsimore? Për posë kësaj ka të bëjde me sistemin. Pra, ne kemi një sistem të dështuar, i cili përshkon degradimit, është një sistem që është teorik. Më ka rënë rasti që të njohë personalisht, le temi studiues që kanë përfunduar një nga shkollat më të mira në botë, kanë bërë praktikën pranë institucionit ku unë punoja në atë kohë, dhe kanë parë që riprodhonin në mënyrë mjaft interesante, por ishin thjesht në kuadrë të riprodhimit. Pra, tregonin për shembul në çdo sektor, tregonin se si duhet e ishte, dhe cilat janë mangësit që Shqipëria ka, por nuk tregonin do të zgjidhjet, pra nuk ofronin do të zgjidhje. Ishin në rafsh teorik, ishin shumë mirë dhe shumë lartë, por nuk ishin do në rafshin praktik. Pra, kjo mungon, dhe ne kemi edhe më të theksuar, sepse evolimi i shpejt i shoqërisë, teknologjia, informacionit shumë e avancuar, po sjell që duhet përshtatje. Ne s'po përshtatemi dot, pra na kanë mbetur librat ende tek teoritë, dhe po ti thuash një studenti që më ofro zgjidhje konkrete, do të prit hap në çfarë faqe e kam gjetur këtë. Pra, kështu që duhet të ndryshoj sistemi arsimor mbi gjitha. Ne duhet të ndryshojmë këtë sistem dhe duhet, ajo që mungon tek neve është mungesa e shqiptarizimit të sistemit arsimor. Pra nuk është sistem shqiptar arsimor në qofë se këndon himnin në orën 8, para se të futesh në shkollë, as nuk të bën më patriot. Duhet një sistem i cilit mos marri pak nga Anglia, pak nga Japonia dhe t'i bëjlëmsh në Shqipëri. Por si që ka ndodhur edhe në fushat të tjera, pra kemi në fushën në ligjore, morëm ligjet, i riprodhuam dhe i vendosëm në realitet, pa ditur do të se si t'ja gjenim atë, le themi, për shtatin në Shqipë. E një të gjithë përndodhe dhe me sistemin arsimor, dhe ka ndodhur. Pra ne marim modelet më të mira dhe i hedhim shablon në tregun tonë. Ashtu si që ka ndodhur dhe me tekstet mësimore. Kemi tekstet të cilat janë të degeneruar dhe e them me plot gojën. Pra, me një përgjësit të plot kërë e them që janë tekstet të degeneruara, sepse një nxënës sot nuk arrin të mësoj ashtu si që duhet të mësoj. Pra, më ka rastisur të shikoj libra të klasës 5 dhe më vjen turp që nuk di unë të zgjidha të ushtrime, sepse nuk ka një bazë teorike, por janë vetëm përkthime të praktikës, pra të librave praktik që Oxford i ofron, dhe ajo baza teorike është thua që inexistente. Pra, një nxënës ndikohet nga kjo, që kur fillon të mësoj,
ai ndikohet nga mënyra se si ti ta paraqesh librit. Dhe nëse do mësoj të mendosh pastaj, do bëjmë atë ciklin ton të përvitshëm, që kemi mendje të cilat riprovojmë por që s'arrin dot të dalin përtej teorisë. Për të kaluar tani te Genti, do të pyesja për sistemin universitar. Edhe ndoshta konkretisht në degën tënde, nëse më prezantuar se për çfarë studion. Atë un studioj për teori dhe kritik letrare, pra master shkencor për letërsi. Un desha të kundërshtoja pak parafolsen, domethënë nuk besoj që njerëzit po bëjnë më ignorant apo që nuk po funksionon sistemi arsimor, domethënë në nivele universale. E di pse gjendje se do doja të qëndroja pak edhe tek shifrat, por të mos u larguar nga natyra e emisionit për të përqendruar tek çështjet ekonomike. Vetëm të cilë në vëmendje përpara argumentimit tënd që edhe në nivel akademik shifrat e studentëve kanë përfshuar një rënje me 2%. Unë nuk thash ignorant, ose të jesh teorik do të thotë që je ignorant, kështu që po them që do të thotë që je teorik. Nuk është se janë, domethënë në ndërkombëtarisht, domethënë në këndvështrimin internacional studentët jo eficient, domethënë thjesht shtetet të caktuara kanë disa kuota, pra dhe rritja e eficiencës nuk përkon në mënyrë absolute dhe të drejtë për drejtë me zhvillimin intelektual të gjithëve. Do me thënë, janë disa kuota, disa pozicione pune për të cilët duhet njerëz të specializuar, edhe disa vendet të tjera për të cilët duhet njerëz, ku di unë, qofse edhe me IQ mesatare apo në mesataren. Edhe në qofse në shekullin e kaluar, do me thënë, vetëm për parantez, qofse në shekullin e kaluar ka patur mendje më të ndritur apo punë intelektuale më të madhe, nuk duhet harrojmë që populli më i arsimuar në planet, që ishte Gjermania, shkaktoi Holokaustin. Nuk besoj që duhet t'i heqim këto paralele, do me thënë, se ndoshta tregojmë edhe pak emocionale, apo janë edhe përshtypje që nisin nga premisat gabuara, unë duhet fokusohemi në Shqipëri, do me thënë, sistemi tonë arsimor, që çalom në arsye të dukshme, të prekshme, ju në auditore, njëri më njësën e studentve? Me thënë të drejtën jo, do me thënë ka patur goxha student në kursin tim, ama ka ndodhur një fenomen tjetër që universitetet në përrethe, dega për cilën unë studioj, është mbyllur pothuajse në çdo universitet tjetër të Shqipërisë. Korça, Gjirokastra, Korça, Gjirokastra, gjë për cilën ne kemi bërë dhe një protestë, do me thënë përpara Ministrisë Arsimit, edhe përgjigja e ministres Kushi ka qenë që në qofse ju dhimb se degët të cilat po mbyllen, shkoni studioni vetë për ta, mos studioni për lëndë të cilat gjenë vend në tregun e punës. Tu duhet kuptojmë që kemi një mungesë serioziteti, një mungesë vizioni nga Ministria Arsimit, këtu kemi një mungesë serioziteti dhe një mungesë vizioni dhe perspektive nga Ministria Arsimit qoftë edhe me premtimin e fundit që bëri Ministria në lidhje me kredin studentore, gjë e cila do të ishte krete pa nevojshme në qoftë se do të ishin zgjidhur çështjet ekonomike që prekin në mënyrë të drejtë për drejtë studentët, të cilat i kemi ngritur ndër vite, të cilat janë parashtruar në protesta pa fund edhe në 2018, janë premtuar me paktin për universitetin, pra pas ligjit për arsimin e lartë, edhe duhet kuptojmë që gjitha këto pika në gjithë këto vite nuk janë mbajtur dhe nuk janë zbatuar, ose janë zbatuar pra vetëm për të hequr qafe studentët. Edhe këtu besoj që duhet të kapemi fort, sepse këtu është hapësira dhe segmenti në të cilin ne mundet veprojmë dhe mundet që të gjejmë një zgjidhje për ta përmirësuar, sepse mbasi një zgjidhje permanente dhe absolute nuk ekziston, edhe nuk është në dorën tonë, pra është për te mundësive. Por ama, duke parë se ka një mungesë serioziteti në këto fusha, pra ku pikë së pari janë çështjet ekonomike që ja pamundsojnë shumë studentëve që të ndjekin arsimin e lartë, janë shumë kushte ekonomike që shumë studentëve ju a pamundsojnë qëndrimin në vendin ku studiojnë, edhe fokusimin tek studimet për shkak se ju duhet, pra dhe janë të detyruar, kanë të domosdoshme që të punojnë një ose dy punë gjatë kohës së studimeve. Po, Genti, nga perceptimin që ti merr edhe nga kolegët, por edhe nga miqtë dhe shokut e tu, a mund të themi se ka ndryshuar qasja e të rinjve për formimin akademik në raport me atë profesional, pra mund të themi që tani ka studentë të cilët zgjedhin, po themi, arsimin profesional dhe jo deg tipike teorike. Mund të ketë ndodhur kjo deri diku, por nuk është aq sa për të zgjidhur problemet e thella dhe hendeqit që janë në edukimin e drejtimit të studentëve drejt tregut punës. Për pra kuptuar kemi... pak se ju e thatë vetë, dega ku ju studioni është e mbyllur në shumë universitete. Shumë universitete dhe është për hir të vërtetës edhe një deg që nuk të ofron ndonjë perspektivë të madhe, domethënë të qëndrueshme, të konsoliduar për tregun e punës, siç nuk ofrojnë edhe shumë deg të tjera, pra për fat të keq në Shqipëri. Edhe duke nisur nga kjo është edhe arsyeja që krijon një farë nyjeje
e cila krijon student të pamotivuar, të cilët mbarojnë studimet universitare, edhe nuk e shohin si të ardhme punësimin pra në sistemin arsimor, pra nuk duan që të jenë mësues, nuk duan që të jenë pedagog, sepse pagat janë të ulta, sepse studentët janë të këtij niveli, pastaj këto student të cilët do të marrin mësim nga student të cilët nuk kanë qenë ato që ishin ekselentët, nuk kanë qenë më të mirët, edhe nuk janë të motivuar në punën që bëjnë, do të krijojnë student të tjerë pra që do të vinë në universitet dhe do të jenë përsëri deri diku ignorant, pra siç kemi qenë edhe brezi im edhe që janë edhe më shumë brezat e tjerë. Ti vet si i projekton vitet tua të studimit të përkthyera në kontributin që ti mund të japësh në tregun e punës? E gjën veten? Do t'ishte e vështirë, do me thënë, çdo njeri beson që është i vlefshëm edhe beson që mund t'jap kontributin e ti, edhe unë si të gjithë njerëzit, do me thënë që e kritikojnë sistemin, besojnë që e kanë një vend në të cilin janë të vlefshëm edhe një punë për të cilin mund të ndihmojnë në mbarvajtjen edhe përmirësimin e kushteve të këtij kombit ton modest. Gjithsesi, unë besoj që ka një lëmsh të madh, pra një kaos total në konfliktin që kam midis universitetit edhe midis tregut të punës, që është krejtësisht i paedukuar. Pikë së pari, ne nuk kemi asnjë studim, domethënë, që të orientoj studentët për të studiuar në degë prioritare, fjala vjen, që të kenë të sigurt vendin e punës. Kjo ka nisur të bëhet vitet e fundit, por ka rezultuar krejtësisht jo eficiente, pasi studentët, edhe pse paguhen për të studiuar në një degë caktuar, kanë refuzuar që ta bëjnë këtë, sepse as kjo nuk shihet si një mundësi pra për të patur një të ardhme në këtë vend. Dhe kjo nuk lidhet vetëm falë sistemit arsimor, kjo lidhet edhe falë kushteve politike, sociopolitike të vendit, dhe kjo ishte në dhe studente që të shojnë të ardhme në tyre në një vend të bashkimit Europian, apo në një vend tjetër me demokraci të konsoliduar. Ose duhet jap fjallën e profesorit, po. Për të vazhduar, atë letemi se më bëqefi që ka dhe student, pra, sepse ata e ndjejnë ditë për ditë në auditor atë problematikë që neve shtjellojmë. E para njërë është mungesa edukimit për karrierën. Unë e kam thënë nga studioja juaj, e kam thënë edhe në për studiot të tjera, kam disa vite që e them, duhet të kemi një edukimi për karrierën, nuk duhet të jetë më një lëndë teorike, pra siç po ndodh. Vajti në klasën e 9, por vajti përsërisht një lëndë teorike, pra duhet të jetë një studim i tregut. Për çfarë ofron tregu, le themi për një periudhë 5 vjeçare, ndoshta saç është një cikël i plot studimesh, dhe një student të orientohet që nuk ka pse shkon ato degët e modës që duhet patjetër të shkojnë në ekonomik, në juridik, në inxhinieri, sepse aty shkon shumica. Vitet e fundit është orientuar drejt teknologjisë së informacionit. Por pa pasur asnjë talent, pa pasur asnjë prirje, njëri shkon sepse aty shkon shumica. Pra devijon, le themi, talentin që ka për të shkuar drejt një dege që mendon se mund të sjellë një të ardhme, por ne nuk kemi një studim real të tregut që tregoj që ose dhe veterinaria mund të sjellë të njëjtin punësim siç sjell ekonomiku. Pra njëri duhet ta di këtë, duke ditur këtë, ai do ndërngjersohet e para se ku dëshiron të jap kontributin e vet. Dhe do zgjedhi pastaj jo më ato degë që i preferon shumica, sepse i duket se ato janë më të mira dhe kanë punësim për të nesërmen, por do zgjedhi ato degë që ai dëshiron të ndjek, sepse aty ka prirjen dhe nuk ka rëndësi më pastaj se çfarë bën teorikisht, por çfarë kontributi jep në praktik në ato degë që në të cilat studion. Pra kështu që edukimi për karrierën është thelbi i parë dhe më i rëndësishëm, me cilën duhet të nis themeli për të ndërtuar një sistem të mirë arsimor. Pjesët e tjera pastaj janë edhe, le themi, një cikël elementesh të tjerë, të cilët ndërveprojnë, siç është për shembull edhe fakti, djali përmendi që nuk lidhet tregu i punës me shkollimin. E para njërë, shkolla nuk duhet parë, ose universiteti nuk duhet parë si zyra e punësimit, sepse nuk është. Pra fakti që ti merr dije akademike, nuk do të thotë që duhet të punësohesh nesër, sepse ke atë certifikatën, që ta certifikon dijen tënde. Pra tregu i punës është diçka më vete, që duhet ketë praktikë. Kjo pastaj është një problematikë që ne vuajmë, sepse universitetet tona nuk e gjejnë dot derën e le të themi e ndërmarrjeve e sipërmarrjeve private, të cilat ofronin praktikën për të gjithë ata student, të cilët do të dëshironin të merrnin krahas teorisë edhe dijen e tyre praktike, dhe është më se normale. Po, unë do doja tani që me profesorin të kanalizoheshim tërësisht në po themi një sfond ekonomik. Sepse, profesor, çfarë tregojnë këto shifra dhe si, po themi, projektohet kjo në mënyrë se si do të ndikojë në ekonominë e vendit në të ardhmen? Nëse më lejoni 2 minuta në plotësim të asaj që thanë, forcit përsa i përket cilësisë arsimet, ose asaj çfarë
ofrohet në shkollë, unë dëgjova me shumë vëmendje, dhe është e vërtetë, unë do shtoja ose do përmblidhja dy gjëra fare të vogla. Ajo që ka ndodhur të paktën në 15 vitet e fundit, pra në të gjithë nivelet e arsimit, pra që parashkollor deri në atë universitar ose ndoshta edhe pak më gjatë, por në 15 vitet e fundit vjen të re tre efekte. Efekti Oxford, efekti alter text dhe efekti kristal. Pra ne kemi bërë një oxfordizim të shkollës të arsimit para universitar dhe kemi bërë në mënyrën më të keqe të mundur, në kandë një politikë pothuajse anti-shqiptare, anti-kombëtare, është oxfordizmi ose oxfordizimi. Është bërë konkretisht një politikë Frankenstein. Merë tre copa nga biologjia, dy kimi, tre në matematikë, të studiosh me librat e Oxfordit është një nderi madhe, një aspirat shumë e madhe. Por krahasoni ku është niveli Oxfordit dhe Anglis, me një nivelin jo mbrapa të prapambetur, por anash, Shqipëria është anash jo mbrapa botës zhvilluar. Të sjellësh Oxfordin në Shqipëri është një guxim për të marrë e para. E dyta, do ishte gjysma e të keqes në qoftë se do vinte moduli dhe programi Oxfordit, si qishte. Po këtë bësh Oxfordin, do të thotë që ke para shkollori, dhe deri në arsimin e lartë, universitar, të ndjekësh Oxfordin. Tani, të marrësh vetëm klasën e 5 për Oxfordin, të mbarosh në klasën 9, dhe pasaj të kapësh dikun vit 2, vit 3, dhe ta lësh, dhe të përkthejnë librat në kuadrë të alter tekstit, vetëm për të bërë gjiro në shtyp shkronjave, të përkthysave, e dituze, e ditim s'ka fare njerë, të themi, dhe nuk shkruhet shqip, në 50% librave nuk ka shqip, nuk janë tekste shqip, mos flasim për gafa dhe humor që mund gjendet në çdo lloj libri, është pra gjografi, për gabime histori, shkencore, po, gabi, për te gafa, tyre, po. Ky është elementi i oksfordizmit, pra kemi marrë Oxfordin, pjesërisht çka kemi dalë, çka kemi pas, interes, çfarë dim, çfarë mund të bëjmë dhe hajde e bëjmë, dhe është bërë çorap totali. Po elementi kristal, cili është? Do vi pak. Oxfordizmi ka krijuar një skematizëm të tmerrshëm në të mësuar. Pra që çon mësimi, kjo është kështu se është kështu, po nuk ka asnjë mendim kritik ose më mirë themi asnjë nxënësi, studenti nuk i ndizet ajo ashtu quajtur llamp e kreativitetit, e mendimit kritik zero. Nuk stimulon sepse mënyra se si janë ndërtu librat dhe programet stimulojnë vetëm e mora këtu, është kështu, e jap këtë. Kaq asgjë tjetër. Kristali ka të bëjë me fenomenin e jashtëzakonshëm të dyshimit të diplomave false ose të fabrikave diplomave. Që epitoma është kristali, për fat keq vazhdon kristalizimi në Shqipëri, pa ky është proces kristalizimi në arsimin e lartë shqiptar, dhe nëse do të vazhdohet me këtë lloj pa vendosmërie për të bërë një reformë vërtet të thellë në arsimin e lartë shqiptar, fabrikat e kristalit do vazhdojnë, ose bijat dhe ish kristalet do vazhdojnë. Ndërkohë që pjesa e alter tekstit pastaj është një gjë më madhe, kur pa frikë, në qoftë se shkoni për shkak në shkolla mesme ose nëndë vjeçare, dy të ndryshme, do gjeni që në 30-40% ose më shumë, atyre që mësohet në shkolla, nuk e bën diçka tjetër. Pra, mbarojnë nxënësit klasën 9 ose mbarojnë gjimnazin për të njëjtin fenomen kanë qasje të ndryshme ose e japin me ndonjë opsione krejt të ndryshme nga njëri tjetri. Pra nuk ka një dije bazë mbi të cilën po ti mund të bësh shtesa, rregullime, por që kanë një bosh të paktën në 80-90% flasin të njëjtën gjë. Është e njëjta gjë si me librat e huaj profesional. Ka qindra dhe mijëra autorë, por të cilët kanë qasjet e vet kur e shkruajnë librin, por në mënyrë totale të tërë bien dakord që në 90-95% parimi dhe koncepti është i njëjtë. Ktu ndryshojnë parimet dhe konceptet. Pra, si do presim ne tani, madje do të thoja me shumë të drejtë, studentët shqiptar janë heronj që të vish nga 5 vjeç në këtë lloj arsimi dhe të mbarosh 22-23 vjeç në gjithë kalvar të gjatë të merresh të Oxfordit, alter tekstit dhe kristal, dhe të mbarosh vetëm në Shqipëri, por të jesh konkurent i idenjve jashtë, se kemi plot studentë shqiptarë,
pra që kanë mbaruar dhe shkolla në Shqipëri, pra universitetet në Shqipëri nuk kanë si publik ose privat, të se kanë shkëlqyer jashtë, jo vetëm në shkolla të tjera, por edhe në punë. Janë më së të integruar pas një lloj diskutimi. Duhet të kemi aftësi përshtatëse. Nuk ka të bëjmë atë, ka të bëjë vetëm me aftësinë personale ose ambicien personale. Po tjetë për shtratin, rëzametin, është një sfit e jashtëzakonshme. Nga ana tjetër, në shkollën e lartë, ende ka filluar një proces shumë i mirë i përdorimit librave të huaj, pra përkthime serioze, qoftë në arsim publik dhe atë privat, por ende në për të gjenden plot libra të përkthyer nga studentët në vite të cilët përdore masivisht në arsim të lartë, gjë që është një dramë për sa i përket koncepteve dhe ideve standarde që duhet mësohen në shkollë. Rikthehem ndjes për jo, pa problem. Po të gjitha këto elemente tani si do të na ndikojnë në ekonominë e Shqipërisë nesër? Çfarë problematika vjet re në ndikimin ekonomik të këtu ose si do të përkthehen këto shifra? Me drejtë u tha që u ngrit shqetësimi që studenti nuk duhet të ndjek në mënyrë të verbër atë shkollë ose atë profil ose cikël ose drejtim studimi për cilën ka punë, gjen punë në treg. Kjo është pjesërisht e vërtet. Faktikisht shkolla e lartë prodhon me idenë për tregun e punës, ose më mirë themi, duhet jetë e nëzitur nga kërkesa e tregut punës. Deri diku kjo ka qenë e vërtet dhe mbetet e vërtet për pjesën e arsimit në ekonomi, në një farë mënyre, për vetë strukturën se si është ndërtuar ekonomia shqiptare, ka dhe do ketë një kërkesë stabil ose standarde, pavarësisht kjo ka ardhur në rënien përgjithësi. Ndërkohë që ajo që vjet re është që kërkesa për degë të tjera, po themi, të studimi ose profilet të tjera studimi, është pak më shumë e nxitur edhe nga, po themi, euforia ose ajo çka ndodh sot në tregun e punës, për shembull, kemi një rritje shumë të shpejt, me herë, të studimeve në mjekësi, në shkenca mjekësore teknike, mjekësi jo në konceptin e mjekësisë përgjithshme, po kryesisht në infermieri dhe shkenca mjekësore teknike. Nëse ndoshta edhe nga konteksti, nga ajo se çfarë ndodhet vitin e parë. Kjo ka bërë ekskluzivisht me prodhimin e krau punës për jashtëtetit. Pra, Shqipëria në mënyrë paradoksale, pas një lloj filtri, pas një lloj kufizimi, pas një lloj politike, plan s'ka fare njëherë. Absolutisht, i vetëm plan është të hapim sa më shumë, tani çdo universitet, po të themi me plot gojen, së shpejti, ndoshta këtë vit dhe vitin tjetër, dhe teknikisht të gjithë universitetet private, ose i alët për private, po e gjym me koncept më të gjërë, do kemë të paktën inxhinieri, studime dentare, në fani infermieri, dhe shkenca mjekësore teknike. Pra do bëjmë gjithin soj, pra ashtu si ku në Shqiptari hap kafe, restorant, doktore, bëptore, ashtu do hapin të gjithë universitetet infirmeri me super kuota, në asnjëri nuk ka bërë në një audit për të kuptuar sa është fuqia intelektuale, ose më mirë themi akademike, që mbështet gjithë këtë eksplozion jashtë zakonshëm. Kemi shpërthim në inxhinieri, ose në IT, ka bërë një studim Ministria Arsimit dhe Askali t'i marri me dokumenta serioze, sa është fuqia akademike, sa është stafi akademik i këtyre institucioneve, prandaj them që kristalizimi vazhdon si proces, dhe është rënd ky lloj procesi, sa i përshtatë se hapim në degë, hapim ne kuota sa të duar, bëjmë mirë infermier në vit. Po ata kur shkojnë jashtë, 90% nuk punojnë infermier, për fat keq. Pra ajo pjesë që është tipike që dalin mirë dhe serioz, shkojnë dhe integrohen jashtë. Pjesa tjetër thonë që shkojnë jashtë, po infermier nuk janë. Pse? Ka të bëjë pikërisht me programin mësimor që bëhet dhe me fuqi intelektuale dhe akademike në shkolla. Askush se ka bërë të gjë. Por trendi mbetet, tregu kërkon dhe jo tregu shqiptar i punës, po tregu i huaj, pra i inxhinieri, IT, i infermeri dhe shkenca mjekësore teknike, pra ne po diktohemi, po thoni nga tregu i huaj, po... Më mirë themi, pavarësisht me të drejtë, zonja e tha, ke priret, pëlqen, s'pëlqen, të tërë janë duke rendur mbas IT, informatik, inxhinieri, infermeri, shkenca mjekësore teknike, sepse është
trampolina më e sigurt për të ikur nga Shqipëria, për të ikur këtij vendi. Dhe për fat keq, ky lloj Orteku, kur i thot djegt njomin dhe thatin, pra merr edhe atë që mendon ose e ka menduar ose e ka supozuar që me arsimimin e tij, me dijen e tij, do mund të shërbejë në Shqipëri. Dhe ai thot me të drejtë, kur iku ky, ose kjo që smer vesh fare, se mos ik unë në një treg shumë më të mirë dhe më të avancuar punë, dhe sigurisht do kenë implikime në 5 ose 10 vitet e fundit. Shqipëria jo vetëm që do mbetet pa mjek dhe pa infermier, po do mbetet pa inxhinier, pa IT dhe pa shumë ekspertë të tjerë. Madje kanë filluar të ikin dhe ekonomistët, që janë të fundit që mund të largohen. Pra, do lënë punët që kanë këtu për të ikur jashtë, dhe ndikimi është i jashtëzakonshëm. Ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë, Irsa do ta nisë me ty. Ne jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të Mocion Ekonomi, po flasim sot për shifrat e arsimit edhe pse biseda duket se devion her pas here edhe në po themi një lloj ngjyrese sociale për shkak të prekshmërisë që ajo ka. Irsa, të premtova që do ta fillonim bashk. Krahasuar me vitin e kaluar akademik, uljen më të madhe të numrit studentëve të cilët ndjekin arsimin e lartë e kanë fushat arte dhe shkenca humane me rreth 16.9% përcjellën vëmendje gjithmonë edhe shifrat dhe shkenca natyrore, matematik dhe statistik me 10.9%. Ndërsa fushat tjera si bujqësi, pyje, peshkim dhe veterinari dhe teknologji informacionit dhe komunikimit paraqesin rritje më të madhe të numrit studentëve me përkatësisht 12.2% dhe 9.9%. Çfarë tregon ky orientim? Se ndoshta kthehemi përsëri tek tregu i punës. Ajo që unë doja të kapja që nga biseda, pra më parë është pjesa edhe e emigrimit, pra të rrimë, zgjedhja atyre degëve që ata mendojnë se mund të shkojnë jashtë dhe mund të kontribuojnë në degët e tyre. Por jo vetëm në studimet e larta, pra ata që të ndjekin studimet e larta, është më se normale që le të themi një elektricist që punon këtu dhe merr një rrogë modeste, të shkojë, pra, po ta shikojmë tregu i punës, vërtet ka një jo balans, sepse është i njëjti njerëz që këtu paguhet me një rrogë modeste, minimale, dhe shkon në Gjermani dhe merr ndoshta katër fishin e asaj page. Pra, le të jemi realist, pse do të donte ai i ri që të qëndronte këtu dhe me të njëjtin mundim, e njëjta mendje, sepse nuk është sa ai bën një punë tjetër atje, pra bën të njëjtën punë dhe këtu të paguhet me një rrogë modeste për të nxjerr ditën le të themi bukën e gojës në fund të ditës dhe aty paguhet katër fish ndoshta më tepër. Dhe unë e mirë kuptoj shumë mirë këtë që po ndodh. Pra dhe këtë dëshirë për të larguar, sepse secili në fund ditës bën llogarit. A i del apo si del ajo ekonomi? A e përballon dot apo nuk e përballon dot jetesën? Kështu që të rinjtë janë ata që ndoshta përshtaten më lehtë dhe ne ndiejmë më tepër këtë ikje tek rinia. Por që absolutisht që ato shifra që ju përmendët kanë të bëjnë edhe me mënyrën se si tani tashmë po konceptohet arsimi. Pra nuk konceptohet më si një mundësi, si mundësia e vetme me cilën ti mund të ndjekësh të ardhmen. Paralelisht me këtë ka shumë hapësira të tjera dhe një ndërto është edhe arsimi profesional. Po. Që neve e kemi tragjedi më vete në këtë vend, madje e kemi shkëputur plotësisht nga arsimi. E kemi çuar tek pjesa gjithsesi vetëm për cilën në vëmendje përsëri shifrat sipas Instat, meqense më kujtova arsimin profesional vitin 2022-2023 pjesë më të madhe nxënësve të regjistruar në arsimin e mesëm e përbëjnë nxënësit e gjimnazit dhe të arsimit të mesëm social kulturor, pra prej 82.5% dhe vetëm pjesa tjetër është e arsimit profesional. Sepse kemi ende mentalitet të para viteve 90 që kush ndiqte arsimin profesional ishte klasë punëtore dhe do punonte që 13 vjeç dhe kush ishte pastaj intelektualet ishin ata që formonin atë pjesën, le themi ajkën e shoqërisë, ndërkohë që nuk funksionon më ashtu. Pra kemi një deformim të këtij tregu, por në mentalitetin tonë ende nuk i kemi ikur. Kështu që duhet një politik shtesë e ministrive përgjegjëse që së pari të ndryshojnë këtë mentalitet. Pra, që Shqipëria nuk është më ajo e para viteve 90, që sot në shoftë ndjek arsimin profesional, nuk je klasa punëtore, nuk je më pak intelektual se sa ai që ka marrë një diplomë të shkollës së lartë dhe thjesht ka certifikuar ato dije, sepse kemi shumë diploma që jepen thjesht si certifikim dijesh. Pra janë ato kartonat që i tundin në ajër, por që nuk do të thot asnjë gjë, pra nuk kanë cilësinë, sepse të rinjt po shkojnë drejt mbajtjes së dokumentave të dosjes plot dhe jo drejt cilësisë dhe nuk është faj tyre. Pra, në qoftë se një vend pune, të thotë që duhet të kesh doktoraturën, duhet të kesh mbrojtjen e kësaj gjuhe tuaj, duhet të kesh këtë certifikim, atë, dhe thjesht të kërkon në mënyrë burokratike certifikata,
njëri do të tentojë të shkojë drejt atyre certifikatave dhe jo drejt dijes, kur askush nuk ta vlerëson këtë dije. Kështu që mirë kuptoj pjesën e të rinjve, por nuk mirë kuptoj dhe madje e dënoj shumë fort pjesën e mënyrës burokratike me cilën neve kemi ndërtuar sistemin. Pra ne po e dëmtojmë sistemin arsimor duke shkuar drejt burokratizimit, falso, dhe sot ke shumë le të themi profesor, të cilët mbajnë gradat, profesor doktor, doktor shkencash, ndërkohë që sa prej këtyre doktoraturave, sa prej këtyre studimeve shkencore, kanë dhënë realisht kontribut në vendin tonë. Pra, nuk kemi një studim real se çfarë kanë shërbyer ato diploma dhe për çfarë kanë shërbyer gjithë kjo, le të themi, makineri e madhe, si janë implementuar ato në akademizmi në vendin tonë, pra si janë implementuar në këtë vend. Kështu që duke qenë se ne kemi prirjen të shkojmë drejt letrave, njëri normalisht nuk do të ketë tendencën, dhe është mëse e kuptushme të shkojë drejt dijes, por do të ketë tendencën të shkojë drejt materializimit atyre letrave, pra, që do t'i duan në një të ardhme për gjetur një vend pune. Është praktikë e realitetit. Po. Ndjes, një shtes dollë në vind, asaj që me drejt kapi, zonë. Përsa i përket peshës ose ndarjes arsimit lartë ose arsimit profesional Shqipëri, ka dy element që e kanë diku ose që e kanë kuditur fort, pavarësisht prirjes së re, po themi, pak në 2-3 vitet e fundit vjetër e një lloj rivitalizimi, po themi, arsimit profesional Shqipëri, po dhe kjo me tendencën për të larguar nga Shqipëri, ajo për ndenë Shqipëri. Ka dy elemente. Para është ka të bëjë me deindustrializimin e Shqipërisë. E vendit, po. Pra, për nëse do marrim shifrat, unë nuk jam gjendur të them sot, po jam i bindur që paktën deri para 90-s pesha e arsimit profesional ka qenë më e lartë, dukshëm më e lartë se sa është sot, pra raporti midis shkollës përgjithshme dhe shkollës profesionale ka qenë sigurisht shkolla përgjithshme ka qenë më lart, po jo në këto lloj proporcione, jo më herë, ka qenë në përqindje më lart, po jo më herë e para. Pra deindustrializimi automatikisht ka zhbër, më mirë themi, në thonjza bazën e fortë industriale që përdorej për futjen në punë ose punësimin masiv, më mirë themi, të ose nevojave ekstreme që kishte në atë kohë ajo industri që ishte për shkollat e mesme ose formimin e mesme profesional. E para dhe e dyta, me fryrën e të skaqshme të administratës shtetërore. Administrata shtetërore, të paktën sipas eficiencës dhe produktivitetit që ka, duhet të ketë vetëm 25% duhet. Në Shqipëri, tre veta arrin kot, një punon, haksha fare, në administratë. Qa ka bërë kjo? Te fryrëja e skaqshme administratës shtetërore gjithë viteve, në betë fjalë, në 30 vitet e fundit, çka ka bërë? Trafikim diplome, kristalizimi që ka qenë, është dhe do të jetë, pra derisa të ndryshojë qasja, ka prodhuar këto diploma mira, diploma, të cilat ku shkojnë? Shkojnë në administratë shtetërore. Dhe kur flasim për administratë shtetërore, nuk bëhet fjalë për ato vende pune që duan punë. Bëhet fjalë për ato vende pune ku ka tendera, ku ka tatime, dogana, pra gjëra që s'kanë nevojë as për dije, po kanë nevojë për fartishmëri. Le të bëjë një listë kushdo, ndonjë OJF ose institucion shtetëror, dhe të shikojë nga vinë lista masive e administratës shtetërore që janë formuar në 15-20 vitet e fundit në Shqipëri, dhe do shikosh realisht pse ka një inflacion kaq të lartë të diplomave ose një nxitje për të lënë arsimin profesional dhe për të zgjedhur, pra, po themi arsimin e përgjithshëm. Punësimi i sigurt në shtet. Unë besoj që ka ndryshuar paksa ky mentalitet dhe fati mirë që ka ndryshuar, pra, sepse neve kemi stimuluar gjithmonë një sistem arsimor i cili përgatit thjesht për të qenë i punësuar. Pra në mentalitetin tonë, të kulturës tonë, nuk e shikojmë dot të riun si një sipërmarrës. Pra ne mendojmë që një njeri po mbaroi për hidraulik do punsohet në një kompani patjetër ose është mbyllur ndërmarrja dhe nuk do gjej punë. Por ai i ri mund të ketë shpirtin e sipërmarrjes. Pra ai i ri mund të punojë pak vite derisa të kuptojë se si funksionon tregu dhe pastaj mund të jetë një sipërmarrës shumë i mirë. Pra ne këtë nuk e stimulojmë në asnjë sistem. Administrata publike në fakt na ka bërë një derë të madh të paktën këto vitet e fundit, sepse i ka bërë të rinë të ndërgjegjësohen se çfarë përprodhon,
sepse nuk po prodhon më asgjë. Pra, ke të rinj, të cilët të rinj 8 orë gjysmë, të mbyllur brenda një zyre, pa perspektivë, sepse duhet të marrë një mendim gjetur. Rallë të stimulon që të ngjisë shkallët e karrierës, pra e dim shumë mirë si funksionon në shtetin tonë, le të themi administrata publike, kur jo shpesh vlerësohet meritokracia, pra kemi pasur edhe raste të cilat kanë treguar një formë tjetër me të cilën janë ngjitur shkallët e karrierës dhe të rinjtë janë ndërgjegjësuar sepse për një rrogë modeste, le të themi 500 euro ndoshta mesatarja në muaj, nuk mund të humbasin jetën e tyre, pra të rinjtë 8 orë gjysmë, të ikin muaj, të ikin vitet, duke planifikuar të mos ndodh asgjë në jetën e tyre, thjesht të jenë punonjës pasiv të zyrave të shtetit. Kështu që këtë të mirë ka bërë të paktën se i ka ndryshuar mentalitetin dhe qasjen për cilin të kërkojnë në punën në treg. Po, jam e sigur që Genti për pyetjen e radhës ka një mendim të përpunuar edhe të mirë menduar, se sigurisht që auditorit bën që ti të arrahësh shpesh herë atë se çfarë mund të bëhet për të ndërhyrë tek arsimi i lartë, për ta bërë arsimin e lartë më cilësor, tek këto politikat afatgjata, cili është mendimi tuaj? Nuk është dashje vështirë, domethënë sigurisht që ekziston një mënyrë për ta përmirësuar sistemin arsimor, edhe për këtë sigurisht që në këto vite ka munguar vetëm vullneti politik. Pikë së pari duhet nisur nga buxheti për arsimin e lartë, domethënë dhe për arsimin në tërësi. Kjo ka qenë edhe një nga kërkesat e studentëve në protestën e 2018-s. Pra, përpara se të hallakatemi në për këto qarjet e halleve, domethënë se nuk është as kritikë mirëfillse sepse nuk po funksionon apo pse po shkon keq sistemi arsimor, duhet të fokusohemi në atë se çfarë po bën, domethënë Ministria e Arsimit, Drejtoritë Arsimore e të gjithë hierarkia në radhë për të përmirësuar këto probleme të cilat hasin. Duke rritur buxhetin për arsimin e lartë, mund të zgjidhësh shumë nga këto probleme, të cilat janë shkaktare për probleme të tjera edhe duke krijuar një zinxhir problemesh të cilat bëjnë në një moment të pasgjithshme. Apo në duke të pasgjithshme siç është rasti në të cilin ne jemi në këtë kontekst. Tani, për të mos diskutuar për probleme, domethënë universale, po të diskutojmë për problemet kontekstuale, për problemet të cilat mund të zgjidhet edhe na prekin neve çdo ditë, duhet nisur nga zbatimi i ligjeve të cilat i parashikojnë, domethënë të gjitha këto marrëveshje, paktë për universitetin, ligje për arsimin e lartë që janë bërë deri sot. Pra një, duke, që fillohet me zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri më tani. Pa tjetër, duke rregulluar kushtet e studentëve, pra për të patur një jetë studentore, duke rregulluar kushtet që një student i fokusohet arsimit, pra që në të nesërmen këto student të kenë një edukim të mirë, të jenë të kualifikuar dhe mbi të gjitha të kuptojnë rëndësinë që ka demokracia dhe integriteti universitar dhe aplikimi këtij integriteti dhe kësaj demokracie në çdo punë kudo punojnë në të nesërmen. Qoftë edhe në aktivizmin e tij si qytetar, apo si pjesëtar i shoqërisë civile, apo edhe në mënyrën se si ai do ta menaxhojë votën e tij. Pra ne kemi aktualisht pra në këtë vit 22.000 studentë nxënës të arsimit nëntëvjeçar që studiojnë nëpër që mësojnë nëpër klasa kolektive. Duke nisur nga kjo hallk, ne nuk mund që të pretendojmë që ne do të kemi një elitë intelektuale të ardhshëm, duke marrë parasysh pastaj që gjimnazet janë përdorur kaq në mënyrë të drejtpërdrejtë, domethënë për të rekrutuar student të cilët do t'ju shërbejnë partive politike, duke ju premtuar dhe kjo më ka ndodhur edhe personalisht, domethënë neve dhe brezit tim që do t'ju lejojmë të kopjoni në maturën shtetërore, pra në provimet e maturës, nëse do të votoni për një parti të caktuar, duke nisur pastaj me kulturën e korruptimit dhe me kulturën e marrëveshjeve të fshehta për të marrë një notë më të mirë dhe kështu, domethënë këto student që vijnë nga klasa e parë deri në vitin e tretë gjimnazit, kur vijnë në universitet, janë njerëz që ja kanë humbur karakterin e tyre, kanë humbur dinjitetin dhe kanë humbur besimin e tyre tek demokracia. Duke nisur nga këto probleme, pastaj fillojnë edhe problemet akoma më të mëdha në universitet. Pra dhe këto janë tre tempuj që mund ta edukojë një njerëz për ta bërë një qytetar dendë kësaj shoqërie. Pra familja, shoqëria edhe shkolla. Dhe ne po kuptojmë që me gjithë problemet që nuk varen apo varen nga kjo shoqëri, të treja këto kanë dështuar sepse universiteti në të cilin ne mundemi edhe sikur dy institucionet e tjera pra morale të kenë rënë, në universitet ne mundet të bëjmë shumë punë, edhe kjo ka rënë sepse një student i duhet të sakrifikojë, domethënë duhet të sakrifikojë 3 vite duke punuar, apo prindrit e tij duhet të sakrifikojnë 3 vite duke punuar vetëm për të mbajtur një fëmijë në universitet.
Dhe ky student i cili punon një punë ose dy punë nuk ka mundësi që t'i fokusohet studimeve. Ky student të cili nuk i mundësohet qëndrimi në konvikte, por i duhet marrë shpime qera. Dhe këtu është faji Ministrisë Arsimit dhe i Bashkisë Tiranës konkretisht. Në qoftë se një student i duhet që të harxhojë gjysmat e parave, gjysmat e të ardhurave për të shkuar. Po mirë, gjeni, po pse nuk jeni organizuar më aty revëror? Sigurisht jemi, organizuar. Unë jam sekretari i përgjithshëm i Kongresit Kombëtar Studentor, që është një organizim studentësh me përfaqësues nga gjitha universitetet shqiptare, publike dhe private. Ne kemi mbledhur në nëntor, kemi dorëzuar në Këshillin Bashkiak një peticion me 6600 firma për ndërtimin e 4 mensave pra pranë rezidencave studentore që do të ofrojnë. Kemi bërë një takim me anëtarët të Këshillit Bashkiak, të cilët kanë thënë që do ta shohin dhe do ta shqyrtojnë këtë. Kuptohet, kjo është një praktikë për ta hequr qafe edhe një herë kërkesën e studentëve dhe për të vijuar me të njëjtën praktikë indiferente dhe neglizhente dhe moskokçarse për të zgjidhur problemin. Dhe këtu është problemi kryesor, do me thë, në qofë se ti e ke braktisur një student në mëshirë të fati dhe pastaj edhe vetë cilësia arsimit, sepse shqiptarët kanë sakrifikuar shumë për arsimin edhe do të vazhdojnë të sakrifikojnë, edhe janë të gatshëm të sakrifikojnë, por të paktën të kishin shpresën se kjo shkollë do t'ju shërbej, jo vetëm për të gjetur një vend pune, që u kundërshtua më përpara, po sigurisht që në qoftë se ke investuar kaq kohë, kjo në një moment duhet të kthehet patjetër, domethënë, sepse nuk mundesh ti jesh aq idealist që të mbarosh një universitet, domethënë, ti jesh një njerëz i kualifikuar dhe pastaj të shohësh që njerëz më të pakualifikuar se ti janë deputet në parlamentin e Shqipërisë. Nuk mund të shohësh që njerëz më të paaftë se ti që janë analfabet, domethënë literalisht analfabet, funksional ose jo funksional punojnë në për ministri, punojnë në për drejtori arsimore, janë mësues edhe krijojnë budallënt të tjerë edhe ne mund të ishim viktimat e këtyre analfabetëve, sepse të gjithë kemi patur mësues që ishin ignorant, domethënë pa i ofenduar, po ky është termi eksakt domethënë për njerëzit e paditur. Dhe këtu po fokusohem unë dhe këtu jemi fokusuar ne me gjithë grupimin e studentëve dhe këto janë problemet kryesore që studentët shqiptar paguajnë tarifa të cilat nuk justifikojnë arsimin që marrin, që cilësia e arsimit për të cilin ato paguajnë nuk justifikon tarifën që ato paguajnë, që studentëve ju duhet që të shpenzojnë gjysmat e të ardhurave për të ushqyer, dhe janë kaq keq ushqyer dhe pastaj gjysmën tjetër të ardhurave duhet ta harxhojnë duke paguar qiran, duke paguar literaturën e nevojshme. Edhe gjithë kjo sakrific nuk mundi që ta lejojë një student, preja pa mundëson që i të fokusohet tek arsimi dhe ta shohë arsimi si një rrugë, pra për të ndriçuar intelektualisht edhe për të shërbyer të nesërmen këti vendi. Për shpopullimin e këtij vendi nuk është përgjegjës vetëm situata ekonomike, por është edhe mungesa e meritokracisë, mungesa e garës dhe mungesa e integritetit në çdo vend pune dhe në çdo institucion të mundshëm. Por edhe në shoqëri, sepse ka njerëz të cilët kanë paga shumë të mira, kanë një gjendje ekonomike shumë të mirë, por në këto kushte sociopolitike është e pamundur që ti të shohësh që ta shohësh si një vend, domethënë ku ti mund të rrisësh fëmijët e tu. Edhe kjo është arsyeja pse shumica e këtyre studentëve studiojnë në degë të caktuara, pra si mjekësia, si inxhinieria, pra që mund ta përdorin diplomën si bilet për t'u larguar. Dhe shohim përgjigjen cinike të qeverisë së shtetit, pra të qeverisë tonë dhe të Ministrisë Arsimit që studentëve të mjekësisë do t'ju ndalohet që të largohen apo që të marrin diplomën për 3 vite pasi të diplomohen. Domethënë këtu shohim një farë terrorizmi, domethënë në mënyrën e qeverisë së këtij vendi ku ti një student e ket pamundur që ta mbash duke e bindur me argumente dhe me shpresë që kontributi i tij në këtë shoqëri është i vlefshëm edhe që Shqipëria një ditë do të bëhet, por ti fillon me metoda enveriste, domethënë staliniste për ta degdisur atë në një vend pa dëshirën e tij. Dhe imagjinoni se çfarë mjekësh do të jenë këta nëse ti e detyron që të rri 3 vite këtu. Kjo është një farë gulaku, domethënë një farë Siberie e re e kësaj qeverie. Do doja ta mbyllim kështu sepse nuk kemi më kohë në dispozicion, mbetet për tu parë se cili do të jetë projeksioni, reflektimi i gjithë këtyre shifrave dhe problematikave në ekonominë shqiptare nesër. Ju falenderoj gjithve për vëmendjen tuaj, falenderoj juve që ishit në studio me mua, bashkë miru takofshim sërish nesër.